Mirëgjita, sot në Lëndën Gjurshqipe do të zhvillojmë temën zërat e natës kur shtrihem në shtrat. Cilat janë disa nga zërat që ju dëgjoni në shtrat para se t'ju zgjumi? Besoj në këtë rast përgjigjet tuaja do të jenë të ndryshme. Dikush mund të thotë bumbullima gjatë një nate me stuhi. Dikush mund të thotë tiktaket e orës. Dikush mund të thotë zërat e shpendve të natës. Dikush mund të thotë mjaullimat e maces ose të lehurat e qenit. Pra në këtë rast përgjigjet do të ishin të ndryshme. Por le të shohim së bashku se cilat janë disa nga zërat e natës, të cilat shqetësojnë djalin kur shtrihet në shtrat. Atëherë, zërat e natës kur shtrihem në shtrat. Kur shtrihem në shtrat dhe nisë flet në ngrohtësi, dëgjoj gjithë zërat që zhurmojnë e vijnë në veshët e mi. Dëgjoj burkthin që këndon kur është pranverë. Zhurmën e shiu dhe të shtrëngatës kur vjeshta papritmes vjen. Dëgjoj zëra automjetesh që u lëri në përnat. Dëgjoj akrepat e orës të kecin bifush tik e tak. Pastaj nuk ndjej më asgjë, jo se zhurmat kanë rreshtur, por se unë s'dëgjoj më me së mbyllur duke vjetur. Poezia është përshtatur nga Aldisa Grillo. Masi kemi lexuar poezinë, le të shohim pak komentin e së cilës strofë që ne lexuam. Strofa e parë. Zërat vinë të gjithë së bashku në veshin e djalit. Strofa tjetër, zërat e natyrës janë të ndryshme në sinë të ndryshme. Nga jashtë dëgjohen zhurmat e automjeteve, por dhe brenda dhomës dëgjohen akrepat e orës. Në strofën e fundit, zhurmat vazhdojnë, por djali nuk i dëgjon sepse tashmë është në gjumë. Le të lexojmë së bashku rubrikën Kupto tekstin duke ju përgjigjur pyetjeve të librit. Atëherë, pyetja e parë. Djali thot që zërat zhurmojnë. Si vinë zërat në veshin tonë? Veç e veç apo të gjithë së bashku? Në këtë rast përgjigjja do të ishte të gjithë së bashku. Duke qenë se vinë të gjithë së bashku, krijojnë një zhurm, prandaj themi që zërat zhurmojnë. Cilat zëra dëgjon djali natën? Zëra nga natyra. Zërat nga natyra do të ishin kënga e bulkësit dhe zhurma e shtrëngatës. Zëra nga rruga. Zhurmat e automjeteve që ecën në rrugë. Zëra nga brenda shtëpisë. Në këtë rast përgjigjja do të ishte akrepat e orës. Po ti, çfarë zhurmash dëgjon natën para se të flesh? Kësaj pyetje ju do t'i përgjigjeni në libër. Si cilat janë disa nga zhurmat që ju dëgjoni para se të flini? Kalojmë te pjesat më poshtë. Plotëso dhe shkruaj. Pasi ta lexosh dy herë vjershën, gjej se në cila strofa i gjejm këto. Zërat e natyrës janë të ndryshme në stinë të ndryshme. Në këtë rast, kjo ndodhet në strofën e dytë, pra duke shënuar 2. Kur flejmë, nuk i dëgjojmë zhurmat. Ndodhet në strofën e 4, pra në strofën e fundit. Zërat vinë të gjithë së bashku në veshin e poetit. Është në strofën e parë. Automjetet dëgjohen shumë natën. Është në strofën e 3. Kjo vjershë ka sa strofa gjithsej, pra thamë që kjo vjershë ka 4 strofa gjithsej. Çdo strofë ka nga sa vargje, se cila nga strofat ka nga 4 vargje. Vjersha ka gjithsej 16 vargje. Për detyrë shtëpie, do të punoni detyrën mëso 2 strofa përmendësh. Punë të mbarë.